الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ما أمرنا الله تجد مشيش متمشروسد Allahun Zotin e vetëm të vërtet, krijuesin e qiejve dhe tokës, Zotin e gjithçka e falenderojmë. Atë e falenderojmë për të mirat që na mundson të realizojmë, dhe atë e falenderojmë për situatën dhe për gjendjen që ne kalojmë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam më i miri që është falur dhe lutur dhe më i miri agjërues ishte rob i Zotit njëri, po njëkohësisht ishte dhe i dërguar i tij. Ai ishte vula e profecisë në tokë, misioni i cili të përmbledh në vargun kuranor, ty të sollëm mëshirë për të gjithë botrat, bekimet, mirësitë. Mëshira e Zotit do të derdhë mbi të, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij besnik, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën që ai skicoi dhe shkeli me këmbët e tij deri në ditën e Kiametit. O ju që keni besuar, dërujuni Zotit dhe gjithë secili të mendoj takimin që do të ketë nesër me Allahun. E drujeni pra Zotit, sa i është i mirë informuar për gjithë shka që ju edhe proni. Vlezër besimtar dhe motra besimtare, gjithmonë kur vjen fundi e Ramazanit, njëri ju nuk di se si të ndjehet. Atë ndjehet mirë se po e mbyll dhe punët shkun mirë, dhe një adhurim kaq interesant dhe i mrekullueshëm po mbyllet, apo të ndihet i trishtuar se ishte një rast dhe një shans që na u dha për të fituar kënaqësinë e Zotit, për të fituar xhenetin e tij, për të shpëtuar një herë për gjithmonë dhe për të amnistuar nga dënimi dhe ndëshkimi i tij. Mirë po, a e merituam këtë gjë apo jo? Alladhina yu'tuna ma atu wa qulubuhum wajila. Ata cilët falen, luten, japin, mirëpo zemrat e tyre janë të mrolura, të trishtuara, të friksuara, të ndrojtura. Nëna e besimtarve, o pejgamberi i Zotit, bëhet fjalë për ata njerëz që bëjnë imoralitet, luajnë mbi xhoz, pinë raki. I dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam i përgjigjet: ja binte Siddiq, ja o bija e Siddiqut, hum qaumun yusallun wa yusumun wa yatasaddaqun walakin yakhafun an la tuqbala minhum. Jo, o bija e Siddiqut, janë njerëz që falen, agjërojnë, japin zekat, japin sadaka, po nuk e din, janë të ndrojtur, vallë Zoti ju a ka pranuar, apo jo. Janë momente dhe ndjesi që njeriu nuk di se si të ndjehet, po se shpresa jonë është tek Allahu xhele xhelaluhu, dhe ne dim shumë mirë që i madhi Zot Allahu shpërblen më shumë se sa të shpërblej për punët tona, shpërblen për zemrat dhe për niyetet tona.
Vet, a i ka thënë në hadithin kudësi, anë indë dhënni abdi bi, unë jam për njërijun, ashtu si që mendona i për mua. Mendoni si të doni mirë ose keqë. Që që ne obligohemi në këtë mbyllje të Ramazanit dhe në këtë fund Ramazani të mendojmë mirë për Allahun Xhelel Xhelaluhu. Por se prap, ajo frika nuk duhet në ndahet, ajo meraku, ajo ndrojtja, se ndoshta nuk ja kemi dhënë hakun. Dhe unë besoj duke nisë nga vetja ime, nuk flasë për asë këndë, nuk besoj se ja kemi dhënë hakun këti muaj, atë që i takon dhe agjërimit të këti muaj, po shpresën Zot, është ajo që neve në mban në këmbë, dhe në mban gjallë, dhe në gjallë gjithmonë optimizëm, sidomos në situatat të tila si që është mbyllja e muajt Ramazan. Në këtë mbyllje të këti Ramazani, ne vazhdojmë të jemi në kërkim të një thesarit madhë, i cili nuk ka çmim. Dhe është gabim që të thuhet se ky thesar kushton 1000 muaj. Është gabim. Sa kushton? Është më i vlefshëm se sa 1000 muaj, e thot Zoti këtë në Kur'an. Dhe ne jemi në gardë dhe në kërkim dhe nuk duhet lodhemi, nuk duhet mekemi, se ndoshta jemi shumë afër thesarit dhe dikush thot pse kemi gjetë deri më sot, po e lej punën. Jo, do të vazhdojmë në kërkim të këti thesari, deri në momentin e fundit, kur ky muaj të mbyllet dhe të udhëtoj, me vepra tona dhe me punët tona, me dëshira tona dhe me duat tona, dhe me përshpëritjet, lutjet, dhe përgjërimet tona dhe tobet dhe istighfare tona, të Zoti i gjithësisë. Vlezër dhe motra, ka një parim i cili është mbyllje më të mirë se harrohet e kaluara. Ftesë për gjithë secilin prej nesh, ta mbyllim më të mirë Ramazanin, ta mbyllim mirë, se edhe nëse nuk kemi qenë mirë dhe korrekt aty ku duhet dhe ashtu siç duhet, të jesh i sigurt se do të harrohet e kaluara dhe e shkuara. Po ndodh edhe e kundërta. Nëse nuk e mbyllim mirë, ndoshta e kaluara e mirë edhe ajo harrohet. Është një shans dhe një mundësi që ne ta mbyllim mirë këtë Ramazan. E çdo të thotë ta mbyllësh mirë Ramazanin. Ta mbyllësh mirë Ramazanin do të thotë që ti mos t'ia ndash lutjet Allahu Xhelle Xhelaluhu deri në ditën e fundit të Ramazanit. Të ke shpresë tek Zoti deri në iftarin e fundit të Ramazanit. Dhe ta mbushësh këtë kohë me tëubë dhe me istighfar. Nuk ka ilaç më të mirë dhe nuk ka balsam më të mirë për problematikat e zemrave, për ashpërsinë e zemrës, për problemet e mëkateve dhe gjunaheve, për të mbushur ato mangësitë që kemi lënë ne në këtë Ramazan, se sa istighfari, do më thënë, kërkimi falje Allahu Xhelle Xhelaluhu, pendimi i sinqerë tek Allahu Xhelle Xhelaluhu, pendimi dhe istighfari nuk lën krisje pa e mbush, dhe nuk lën ashpërsi pa e zbut, dhe nuk lën gjuna dhe mëkat pa e shuar. Prandaj, nëse e kemi bërë, duhet ashtojmë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po të ulej në një mexhlis të vetëm, në një mexhlis, në një takim, në një tubim, numrohej nga goja e tij 70 deri në 100 herë astaghfirullah, o Zot më fal. 70 ose 100 herë Rabbi ghafir warham. O Allah më fal, o Allah më mëshiro, o Allah më mëshiro, o Allah më fal. Letjet, mbyllja e këti Ramazani një mësim për gjithë ne, se gjërat nuk mund t'jenë përjetësisht në këtë botë dhe nuk mund t'jenë gjithmonë.
pa janë momente dhe situata që duhen shfrytzuar dhe në momentin që njeriu i shfrytzon, fiton, po e humbi, humb. Dhe se ne jemi në këtë botë njësoj si muaj Ramazanit. Ne jemi në këtë botë njësoj si muaj Ramazanit. Me kuptimin, gjëja më e shtrenjtë dhe më e shenjtë për Zotin në botë është njeriu. Ashtu si që është muaj Ramazanit, më i veçanti dhe më i shtrenjti dhe më i bekumi në krahasim me kohët dhe me muajt e tjerë. Ne jemi njësoj si Ramazani me kuptimin, jemi ditë të përcaktuara, ditë të numruara. Ashtu si që Ramazani ka 30 ditë, apo 29 si të qëlloj, edhe njeriu i ka ditët e numruara. Për këta arsye thoshte njeri prej sahabëve, shokëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, ibn Adem, innema ente bidatu ayyam, fa idha madha yawmun, fa innema madha ba'duk, o biri Ademit, o njeri, ti nuk je gjë tjetër vetëm se grumbull ditësh, nëse ikën një ditë, do më thënë se ka ikë një pjesë nga ti. Njeri ju duhet kuptoj, me largimin e muajt Ramazan, se jeta e kësaj bote nuk është gjë tjetër vetëm se një vezëllim mashtrues. Dhe se njeri ju duhet i bëj hesapet për atë që e pret të këzoti gjithësisë. Sa do që të vuaj njeri ju njetë në kësaj bote dhe sa do keqë që t'ja kaloi, nuk janë vetëm se kohë të kufizuara. Po knajësia e Zotit dhe knajësia adhurimit dhe lumëturia nuk shuhet dhe nuk ka të bëj as pak me kushtet e jetesës. E pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i thanë, ejjul mu'minina afdal, cili është besimtari më i mirë, tha, ahsenuhum khuluqa, më i sjellshmi. Në një rast tjetër, cili është besimtari më i mirë, kalë, ektheruhum lil mauti dhikra, ai që më shumë ti e kujton vdekjen. Gjoj pyetjet, cili është besimtari më i mirë? Tha, transmetimi tjetër, ai i cili e kujton më shumë ti vdekjen. Pyetësi, e cili është muslimani më i zgjuar, më inteligent? Përgjigjet, i dashur i Zotit sallallahu alaihi wasallam, ektheruhum istiadaden lima ba'de l'mont, a i që mësë shumë të përgatitet për atë që e pret mas vdekjes. Ore, ne gjithë e dim se i dit do të vdesin. Ne gjithë e dim se i dit do të dalin për para Zotit. Ne faktikisht e kemi problemin diku tjetër. Sa përgatitemi për këtë fakt dhe sa e mendojmë këtë fakt. Tregon njëri për i tabiinve, shkova një ditë thot për vizitë tek Ebu Dherr el-Ghifari, radiallahu ta'ala anhu. Ebu Dherr el-Ghifari, nxënës i pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Kur u futa thot në shpinë e Ebu Dherrit, s'pash asgjë. Jo se Islami e ndalon që njeriu të kalojë jetë mirë dhe madje jetë sa më komode në halal dhe në mirësi, nëse burimi i pasurisë së tij është halal, absolutisht. Po Ebu Dherri ka qenë historinë vete. In Ebu Dherr yuhsharu ummatan wahda. Ditën e kiametit gjithë njerëzimi do të ngjallet në një krah, ndërsa Ebu Dherri do të ngjallet në krahun tjetër. Radiyallahu ta'ala anhu. Zoti qoftë i kënaqur prej tij. Thot tabiu, thot u futa një ditë për të vizituar Ebu Dherrin derisa hyra në shtëpinë e tij. Kur u futa në shtëpinë e tij, s'pash asgjë. I thash, Ebu Dherr, ku i ke mobiljet, ku i ke gjërat normale që duhet ketë një shtëpi? Dhe Ebu Dherr radiallahu ta'ala anhu që i përgjigjet, inna sahib el menzil la yad'una fihi. Tha, i Zoti i shtëpisë do të na nxjerrë prej shtëpie shumë shpejt. I Zoti i shtëpisë do të na nxjerrë prej shtëpie shumë shpejt.
i Zoti i shtëpisë që ka emrin dunja dhe kjo botë është Allahu xhalla xhelaluhu. Mos e rënon veten tënde me lloj-lloj ngarkese haram, se halal, halal ta bof Zoti. Mos e ngarko veten tënde me lloj-lloj ngarkese haram, se vallahi billahi, pasha Zotin që luan qiellin edhe tokën, mund të të shoqërojnë mirësitë e kësaj bote deri në pragun e varrit. E në varr do të futesh vetëm, e s'do të marrësh asgjë me vete. Ramazani dhe rrugëtimi i tij dhe freskimi që i bëri shpirtrave tonë na kujton me faktin sa rëndësishme është që njeriu ta jetojë adhurimin e Zotit me shpirt dhe me zemër, dhe çfarë shi është mira lën sakrifica për Zotin e gjithësisë në zemër dhe në shpirt, dhe sa mirë ndihet njeriu kur është në botën e adhurimit Zotit xhella xhelalu. Po kjo është një ndjesi që mund të na shoqërojë edhe mbas Ramazanit. Është i njëjti Zot, ai që kemi adhuruar në Ramazan edhe mbas Ramazanit. Është i njëjti xhenet, ai që kërkojmë edhe mbas Ramazanit, ai që kërkuam në Ramazan. Është i njëjti xhenem që i druhemi dhe i friksohemi dhe i lutemi Zotit na amnistoj prej tij, edhe mbas Ramazanit, ai që i kemi kërkuar mbrojtje Zotit që të na ruaj prej tij gjatë Ramazanit. Prandaj dhe besimtari mundohet të jetë vazhdimisht në këtë botë të mirë që i jep shpirtit jetën e vërtet. Thirrje e veçantë për mua në këto momente vjen për rinim. Dua t'ju kujtoj me fjalën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, 7 kategori njerëzish do të jenë në hijen e arshit të Zotit atë ditë ku nuk ka hije tjetër përveç hijes së tij. Ndër këto kategori, një iri i cili e nisi qysh në rinin e ti adhurimin e Zotit dhe e zën vdekja si të tillë. Unë jam koshient dhe jetoj në këtë vend dhe e di se çdo të thot një iri ta mbaj fen e ti. Është e vështirë, është shumë e vështirë, sepse çdo gjë është në duar tona, dhe çdo gjë është e mundur, dhe çdo gjë vet ofrohet. Mirë po njeriu kur mendon kënaqësinë e Zotit, shpërblimin e Zotit, çfarë ka përgatitur Allahu xhallaluhu për ata që vet përmbahen, ja vlen të duroj pak, sepse kush e lën diçka për hir të Allahut, Allahu do t'ja kompensoj me diçka më të mirë që këtij nuk i ka shkuar kurrë në mend. Bëje për Zotin, tërhiqu për hir të Allahut, vetë përmbahu për hir të Zotit. Disiplinohu për hir të Zotit. E pasha Zotin e madh, Allahu do ta kompensoj në këtë botë para ahiretit. Jo vetëm kaq, po Zoti i madh do të lëshojë në zemrën tënde një lloj kënaqësie, një lloj qetësie, një lloj lumturie shumë më të madhe se sa nëse ti do të shkrieshe apo do të jepeshe mas asaj gjëje që është ndaluar. Prandaj, një rinie mirë dhe e mbajtur dhe e ruajtur dhe e kujdeshme do të thot një jetë stabile, një jetë e balancuar. Kur erdhën në kohën e Muawijës radiallahu ta'ala anhu, anijet e islamit në brigjet e Stambollit, që në atë kohë quhej Konstantinopoj, hidhet Ebu Ejub el Ansariu radiallahu ta'ala anhu, ai cili i hapi derë në shtëpisë pejgamberit alayhi salatu wasalam, hidhet nga lartësia e anijes në bregun e Konstantinopojës, dhe një grup tjetër bashkë me të. Mirë po njerëzve ju bëri përshtypje mosha e ti, ishte mbi 90 vjeç. Dhe një hedhje e tillë ishte e vështirë. Dhe i thanë, si u hodhe? Tha, e kemi rujt, kur kemi qenë të ri i vetën tonë, e Allahu xhallahu te'ala do të na rujë deri në momentin e fundit të jetës.
Ky sahabi sot varrin e ka në Turqi dhe e ka pikrisht afër vendit ku u hodh në këmbë, pastaj kanë depërtuar deri në një far vendi e më pas aty kanë ndruar jetë radiallahu ta'ala anhu, Zoti qoftë i kënaqur prej tij. Vlezër dhe motra, pas thirrjes që bëra për rinin, dua t'i bëj një thirrje gjithë të tjerëve, duke përfshirë kështu edhe veten time. Turpi prej Zotit është prej karakteristikave të imanit dhe të besimit. Diçka që pejgamberët e Zotit e kanë thënë me i gojë, brez mas brezi, e kanë trashëguar gojë mas goje, pejgamber mas pejgamberi, in lem të stëhi, fës në mashit. Po spatë të turp, bëj qartë të dush. Wal haja u, shu'betun min el iman, besimi është 7 vjetë sa degë. Më larta e këtyre degëve është fjala La ilaha illallah. Dhe e fundit e këtyre degëve është të largosh diçka nga rruga që pengon njerëzit. Pastaj tha, turpi është gjithashtu prej degëve të besimit. Ky turp prej Zotit duhet na shoqërojë sa të jemi gjallë. Vlezër dhe motra, mos ta bëjmë shikimin e Zotit mbi ne gjën më të pavlerë. Ruhemi prej njerëzve, mos na shohin, mos na inqizojnë. Ruhemi prej njerëzve që mos na kapin keq. Pa ai që duhet i ruhemi më shumë është shikimi i Zotit. Ruaje Zotin të ruaj ty Zoti. Ruhut të ruaj. Jo në atë kuptimin që përdoret të thjesht, por me kuptimin e plot të kësaj fjale, ruaje Zotin, pra ndjeje se ai po të sheh dhe po të mbikëqyr, sepse ai do të shoh dhe do të mbikëqyr në çdo detaj dhe në çdo moment të jetës. Siç i tha njëri prej pejgamberëve të tij, fa innaka bi a'yunina, të kam në syun tim, të kam në syun tim, pra në mbrojtjen, në dashurin, në kujdesin tim, pavarësisht se pranohet si cilësi e Zotit, mirë po kuptimi është mbrojtja, dashuria, ruajtja dhe suksesi në jetë. Vëllezër besimtar dhe motra besimtare, njeriu në situata të tilla dhe në momente të tilla siç jemi ne në mbylljen e këtij Ramazani, duhet ketë ndrojen, duhet ketë shpresën dhe duhet ketë dashurin për Allahun Xhelel Xhelalu. Ndroj, si që përmenda në film të hutbes, sa ja kemi dhënë hakun apo jo, shpres se Zoti jep jashtë mase shumë për atë që bëjmë ne qofta dhe pak, dhe dashuri për Allahun, se gjithë kjo gjë që ka ndodhur nuk ka ndodhur për arsye tjetër, vetëm se e duam Allahun Xhelel Xhelaluhu. O Allah, o Zot, edhe ardhja jonë sot në xhami në këtë ditë xhumaje, edhe prezenca në këtë vend, në këtë shtëpi për shtëpiave të tua, ja Rab, nuk është gjë tjetër, vetëm se argument se ne të duam, o Allah. Agjërimi jonë në këtë ditë, o Zot, nuk ka qenë gjë tjetër, vetëm si një argument se ne të duam, o Allah, o Zot. Na trajton neve të gjithëve pa përjashtim, me dashurin tënde dhe jo me drejtsin tënde, me mirësin tënde dhe jo me drejtsin tënde. O Allah, o Zot, na trajto ashtu si që trajton ti miqt, mysafirt dhe të dashurit dhe evlijat e tu, pavarësisht se ne jemi dobët dhe jemi të mangët. E kulu kouli hadha, واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. Allahut kërkojini falje në këto momente, kërkojini mëshirë, pendohuni. Janë momentet më të mira kur njeriu
mund t'i drejtoj lutjet e ti Allahut Xhella Xhelaluhu. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي اصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد اللهم زوتن vetëm të vërtet meritorin për lëvdat dhe për falënderim e lavdrojmë e lëvdojmë dhe falënderojmë. Mirësi dhe bekimet e ti qofshin mbi më të mirin njëri që ka ecur mbi sipërfaqen e tokës dhe ka shkelur mbi të Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe të gjitha ata besimtarë dhe ato besimtare që mundohen të ecin në rrugën e ti me sinqeritet, çiltërsi dhe pastërti deri në ditën e kiametit. Vlezër besimtarë dhe motra besimtare, duke qenë se jemi dhe në mbyllje të muajit Ramazanit, muslimanët obligohen që mos ta mbyllin muajin e tyre të Ramazanit të agjërimit pa dhënë edhe atë që quhet sadakatul fitr, sadakaja e fitrit, ose siç përdoret në gjuhën popullore zeqati i fitrit, ose vitrat, ose fitrat. E kjo shërben o vëllezër dhe motra për ato mangësit tona, për ato gabimet tona, për problematikat tona. Kanë thënë njësoj se dy seçdet që korrigjojnë gabimin e namazit shërben sadakaja e fitrit. Vitrat apo fitrat shërbejnë si korrigjim për gjitha mangësit dhe gabimet dhe problematikat që mund të ketë kaluar besimtari në Ramazanin e ti. E sadakaja e fitrit ose fitrat ose vitrat janë ushqim që jepen për të varfrin dhe kjo është gjëja më e mirë që mund bëhet. E nëse mendohet se ushqimi një të varfri X nuk i bën dobi, sa i nuk është se s'ka çfarë të hajë dhe çfarë të pi, pa i ka probleme të tjera, atëherë në këtë rast dietarë dhe ulemat e Islamit kanë lejuar që të jepet vlera ushqimore e konvertuar në vleft monetare, e cila për këtë vit është shënuar 300 lek të reja, ose si që përdorim në gjuhën e zakonshme 3000 lek të vjetra, për çdo antar të familjes, i vogël, i madh, mashkull, femër, ka agjëruar apo nuk ka agjëruar. Sadakaja e fitrit jepet për çdo musliman dhe për çdo muslimane, përderisa e konsideron veten e tij musliman, pavarësisht se si është me punën dhe me veprat, ai duhet t'i japi sadakan e fitrit apo duhet t'i japi vitrat apo fitrat siç edhe përdoret. Kjo zakonisht ndodh në fund të Ramazanit, po që obligohet që t'i jepet si moment i fundit dhe maksimal namazi i Bajramit. Kush e jep deri para Bajramit i quhet sadaka fitri, i njihet për vitra. E kush e jep mas Bajramit nuk është gjë tjetër vetëm se një sadaka e zakonshme. Prandaj të jemi të kujdesshëm. Me shpresën e Zotit, xhamia si çdo vit ka komisionin i cili merret me grumbullimin e sadakas fitrit e më pas shpërndarjen tek njerëzit që e meritojnë në bazë të listave që ne kemi për njerëzit nevoj që meritojnë sadakan e fitrit. Një përkujtim tjetër është dhënja e zekatit. Zakonisht njerëzit për t'i mbajtur mend ditët e japin zekatin e tyre në Ramazan. Dhe kjo është gjë e mirë, sepse zekati obligohet kur mbushet viti, dhe viti nuk nënkupton solarin po lunarin. Pra jo 365 ditë, po 355 ditë,
Dhe kur njeriu e fikson në një datë Ramazani, është në rregull. Dhe kjo është interesante dhe nuk do të rish të i heq çdo vit zekatit 10 ditë, por rrin në një ditë Ramazani dhe kur vjen ajo ditë e jep. Të kujtojmë veten dhe t'ju kujtojmë juve me disa rregulla të Bajramit. Me shpresën e Zotit, Bajrami këtë vit për banorët e Tiranës shpresohet që të falet në sheshin Skënderbej. Dhe shpresohet që ky lajm të zyrtarizohet shumë shpejt. Prandaj dhe merrni masat, sepse me shpresën e Zotit nuk do të ketë nëpër xhamia, flas gjithmonë xhamiat e qytetit, sepse fshatrat dhe rrethinat normalisht e falin atje ku janë falur gjithmonë. Dhe shpresat dhe gjasat janë që me shpresën e Allahut namazi i Bajramit do të jetë në shesh. Çfarë pëlqejet ditën e Bajramit për muslimanin? Rrobat më të mira që ka, parfumin më të mirë që ka, veshjen më të mirë që ka. Pastrohet, lahet dhe rregullohet sepse po shkon në një festë të madhe. Ai atë ditë shpreson të marrë atë që Zoti ka premtuar. Për këtë arsye quhet Eid, ditë feste. Pëlqehet dhe preferohet që atë ditë mos dalim për Bajram pa shijuar diçka në shtëpi. Dhe është gabim ajo që thonë disa njerëz se duhet hajmë mbasi të kthehemi nga Bajrami. Jo, është gabim. Kjo është e vërtetë për Bajramin tjetër, ndërsa për Fitr Bajramin është mirë dhe preferohet që të hajmë diçka përpara se të nisemi me fal Bajramin. Preferohet gjithashtu tekbiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa lillahil hamd. Kjo bëhet nga akshami i darkës Bajramit deri në faljen e Fitr Bajramit, dhe me faljen e Fitr Bajramit nuk thuhet më tekbiri dhe nuk është kusht që njëri ta bëjnë grup, po mund ta bëjnë vete dhe gjithë secili e bën vete mbas namazeve apo gjatë gjithë kohës dhe gjithë ditës, sepse Zoti e ka thënë në Kur'an me mbarimin e Ramazanit litu kebirullahe alama hedakum, të bëni tekbir, pra të madhëroni Allahu me Allahu Ekber, se është Allahu ai cili juve ju udhëzoi. Preferohet ditën e Bajramit që të ndrohet rruga vajtje ardhje, nëse janë mundësit dhe kushtet, se nëse nuk janë mundësit dhe kushtet, nuk përbën asnjë lloj problemi, insha Allahu Teala. Preferohet ditën e Bajramit që muslimanit jetë shumë i kujdesshëm në raportet e tij me familjen, me fëmijët. Është ditë gëzimi dhe ditë argëtimi. Fëmijët, familja meritojnë argëtim, gëzim dhe mundësisht t'i gëzojmë me diçka që ata të kuptojnë festën dhe ndjesinë e festës. Ashtu si shbonin të moçmit dhe të parët tanë, tregojnë babalarët tonë dhe nëna tona se gjyshrit tonë me rastin e Bajramit ju blenin roba, ju sillnin dhurata, dhe kjo duhet të jetë në mendjen tonë, të dalim ma dit, të nxjerrim, të argëtojmë dhe të gëzojmë, sepse është gëzim edhe fest. Asesi, kurën e kurës, nuk duhet neglizhuar ditën e Bajramit, namazi i sabahut. Disa njerëz e kanë mendjen ke Bajrami dhe falja e Bajramit dhe ju ikën sabahu apo tregohen të pakujdesshëm me namazin e sabahut. E çfarë vlere ka Bajrami qofse njeriu tregon neglizhencë ndaj një farzi, siç është farzi
i sabahut. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, është fundi i Ramazanit. Dhe unë dua të regoj një ngjarje që duket si kur s'ka lidhje fare me temën. Po, ma ka të regu një burë i mirë, një burë që e dumë fort edhe në dumë fort, i menqëm edhe i urt, po një kohësisht është dhe kontribus. Goxha. Të regon zotnia në fjalë dhe thotë, shkoja vazhdimisht thotë se mbin të rruga që të falesha në filan në gjami. Zdu t'i përmen emrat. Dhe gjithmonë thotë e gjeja gjamin, mashallah. Tapeti i parfumos, pastër, banjot, dhe gjithmonë thotë që më priste një plak aty, sa i plakurin dhe gjithmonë aty. Dhe i thojshë ati plakut, Allahu u ashtë përbleft, Zoti u nëroft. Një herë, dy herë, tre herë, 10 herë, 15 herë, dhe kjo e kishte bërë si edukat, me të mbaru namazin, takojte plakun dhe i thojte, Allahu ashtë përbleft, sa mirë i shërbej në shpisa Allahut. E kjo plaku, herë në 10, ndoshta, i thotë, aske turpa, shkodron, aske turpa, thotë, që të kemë turpë? Si thotë, gjithë të herë, thotë, ke arë në gjamië, s'ke huda si leke gjamië. E, sotë ima. Në pamjet parë, duke si kur plaku, s'pas ka pas pun tjetër, për shifë të këte, hudhë leke në gjamië, për jo. I thotë, kjo zotënia, duke qenë se Zoti i ka dhonë mundësi të mira. O gjaje i thotë, po patën e minare gjamije me ta bo, ta bëj. Po patën e gjamijit me ta ngrit nga fillimi, ta bëj. Thotë, unë jam për me bo gjonat mëdhoja, i thotë. I thotë plaku i menqëm, shkodroni i urtë. Po banjët e gjamijës, thotë, ujdi dhe këto pastrimet, me qëfar i bëjmë ne? Tha, kjo zotnia, kam marrë një mësim, tha, që s'do të haroj sa t'jetë jeta. Nga njëherë na duket si kur merimi me gjëra shumë të mëdha, dhe harojmë diçka që ne e prekim për ditë, ose për çdo xhuma. Edhe kjo xhamia, vëllezër, me aktivitetet e veta, me punët e veta, nuk është se marrim pare nga Arabia, apo shoqatat arabe, apo është një bank atje që vetëm pret pare për xhamin. Të gjitha është me kontribute që japin besimtarët dhe besimtarët. Prandaj, sa herë që të vini në xhami, kujtojeni plakun nga Shkodra. Nuk po them që njeriu të liroj xhepat në xhami, jo. Po 1000 lekësh, 1500 lekësh, 100 lekësh, bëj edukat vetes. Xhamia ka për t'i kryer detyrat e veta si që ka kryer dhe më mirë, inshallah. Po t'i bëhu pjesë e shpërblimit dhe e mirësisë. Zoti lëshoft mbi këtë plak rahmet për zgjalli e mbi ne të gjithë pa përjashtim. E fundit fare, një motër besimtare, mbasi ka lindur, është provuar me një sprovë të cilës i ka humbur shikimi, i ka mbetur vetëm 2%. Shkenca, mjekësia dhe gjithçka është dorëzuar për ballë kësaj situate. Dhe takoj bashkëshortin e saj, që është xhamatli, kësaj xhamie. Edhe po bëshim muhabet mbrëm. Nuk do të bëj thirrje, jo, për të. Po thjesht dy gjona. E para, janë shumë gjona në trupin tonë që s'na shkon me një kur me falëndëru Zotin. Po më thosht a i vlaj, e pyt vajza nonën, o ma, qa ngjyre ka kjo gjëja? Edhe ajo që i thot pyt babi. E kupton sa pak jemi falëndërues ndaj Zotit apo jo? A e kupton se sa pak jemi falëndërues ndaj Zotit apo jo? A i vllai dhe ajo motra jon kërkojnë prej nesh që t'i lutemi Zotit xhelal xhelalu. Thjesht bëjmë dua se Allahu është mbi shkencën, mbi mjekësinë, mbi gjithçka. Inna ma amruhu idha arada shay'an
an yekula lahu kun fejekun. Zoti, nëse do që diçka të bëhet, mjafton që ti thot bëhet, edhe ajo bëhet. O Allah, o Zot, na falë dhe na mëshira. O Allah, o Zot, shëroje këtë motër. O Allah, o Zot, pranoje prej nesh agjërimin, namazin, teravit, duat, istikfarin, salavatet. O Allah, o Zot, ti që je më bujari dhe më fisniku, ti që e ke quajtur vetën tënd i turpshmi, duar tona, lutjet tona dhe duat tona, o Zot, mos na i kthe bosh në këtë Ramazan. Sepse vetë ti na ke lajmëruar nëpërmjet pejgamberit alayhis salam se je i turpshëm dhe je bujar, e ty të vjen turp, o Zot, me i çu durat e me na i kthy bosh. O Allah, o Zot, ne këtë punë po e bëjmë. Po thuaj se në çdo natë Ramazanit, po thuaj se në çdo ditë Ramazanit, po thuaj se në çdo moment iftari, po thuaj se në çdo moment syfyri. O Allah, o Zot, mos na kthe duar bosh. O Allah, o Zot, mos na kthe duar bosh. O Allah, o Zot, mos na kthe duar bosh. Mos të harojmë se është ditë e xhuma, dhe në ditët e xhuma preferohet shumë që të dërgohet salavat dhe selam mbi dashurin e Zotit dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç e thot Zoti në Kur'an: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Namazi i Bajramit është ditën e njëjtë dhe falja e Bajramit bëhet në orën 6:10. Kijeni parasysh këtë në mënyrë që të merrni masat. Qofshi në amanetin e Zotit, në dashurinë e tij dhe në mbrojtjen e tij deri në ditën kur do të adhurojmë shpirtin Allahut xhalla xhelaluhu.